Urime, la forketa, Nida, Jori. Urime, la forketa ju dhuron një ndër setet më autentike të tenxhereve me kristale diamanti, teknologjia që përvesh lehtësisë dhe estetikës, ofron edhe sigurinë maksimale për mbrojtjen e shëndetit. Certifikuar për vërtetësinë dhe mungesën e lëndëve të dëmshme, setet origjinale me bazë diamanti i gjeni ekskluzivisht vetëm në La Forchetta. La Forchetta 100 gram dashuri. Super, faleminderit. Bravo, Tarzoni. Bravo. O, ju fituat me perla, pse fituat të diamante? Vete dhe Kjara fituat të diamante. Kjara! Mos e keni nga të po. O, Luiz, mos e ke... Jo, jo, jo. Diamante, si e kjo. E fitoj Kjara, prit me diamante. Pita e zemë Urime, ju jeni fituat si një prej setëve të pjata më të shmuara për shkak... Ok, a e ishte për Kjarën? Po, për Kjarën. Kjo është për ju. Seti me diamante. A e është joti. Urime, ju jeni fituar si një presete me pjata më të shmuara për shkak se perlave naturale në përmbajtje të tyre. Wow. Ato kultivohen dhe përzgjidhen me shumë kujdes, ku në përmjet punës me dorë, çdo pjesë i nështrohet kontrollit të imtësishëm të cilësisë. Magjia e perlës qëndron në shkëlqimin, transparencën, estetikën që gurët e perlës krijojnë. Teknologjinë me përmbajtje perle i gjeni ekskluzivisht vetëm në La Forchetta në dy showroomet e saj në Prestige Home Center dhe kompleksi Deliorgji. La Forchetta 100 gram dashuri, shumë faleminderit. Ma sigurisht në rrugën e zgjedhjes që ona ka qenë më shumë. U kam fituar këto. Ti je me diamantë. Ato janë të kushtuara të kushtuara. Ik me një. Sa bukur të nxjerrit. Ata kjo është e pelave, ti ke. Shumë shumë të nxjerrit. Faleminderit La Forchetta, shumë faleminderit. Faleminderit shumë jeni fan. Po dhe këto pjata, si sa të bukura. Të nxjerrë me kristale diamantit. Kjo janë të rëngjerët e kjarës. Po, ato, një set të rëngjerës me kristale diamanti, që ke këto këtu. Një, dy, tre, oh, normal. Kjara shumë të shumë. Po, shumë të mira. Këta janë të mira. Për shpinë e re. E gjeta ku do i këtë blej pjatat e reshtë? Se të rëngjerëve, genës... Ne kemi me perlë, në? Qo i shpi? Ne kemi me perla, të vërteta, brënda. Këta janë të kinezë, këta të bëjtë sushi, shumë bëjtë. Këtë Super. Pa lose se do të duhet, që të të regosh. Lajtë malë, të dalë se... Thashmë që da fitoni? Po pa? Thashmë. Që e ke këtë. A dhe se fitoni ndo të... Po dhe ishe mbaje me zezar? Jo, të shumë. Jo, shumë. Okej. Super. Kriste, do në i zarë për valigje? Jo. Kompleti parë dhe i vetëm... A ka nuk përden? Nuk ka po atë rogë më duhet. Po. Nuk ka para. Po atë rogë. Po, po i kam. E, po pse u përshkova kështu?